Urime edhe për klimin, edhe për kongen, je rezervuar së të përgjithmonë. Nuk përdi mu sa mesajat janë, sa komentet janë, janë të shumë, si të dërgojnë. Mlam për shtypje shumë se i lezova, dhe ko pas kohë edhe për nanën tjetër edhe për spotin. Kushe ka bo spotin, kushe ka bo kongen, tekstin? Të të them drejten, kërë mojt një mbrome me një televizion në Shqipni, edhe këto ne ka buaj vetë kështu shpërblim. Pa. Televizioni Blue Sky në Shkodër. Ne ka fjerë një mbrome, kemi mojt drejt për zdrejti edhe aj ne ka bu shpërblim vetë kështu. Si dhurat, po. Si dhurat ne ka bu vetë. Kur jemi falenderojna, ne ka bu dhurat. Kur jemi tek Shqipëria, sa jeni aktiv, dhe më tonë, në tregun e Shqipërisë, në përbërë. Po, jena përherë, jena. Gjdo sezon, gjdo verë, në Shkodër, në Tiranë, në Durrës, jena. Në Durrës, po, si do mas në Durrës. Po, në Velipoj. Edhe në Velipoj. Edhe në Velipoj. Edhe në Aparestin, shumë mirë. Edhe shumë bukur kalëm, i përshëndesëm, të gjithë i përshëndesëm. Edhe unë për përshëndesë gjithë shikuesi që i kemi të shumët, si do mas në Shqipëri, të emisionin i Kafe me Labin. Cili jeni i bushi? Duhërën këjtë për jërë. Këjtë për jërë. Lobi ko ka njësë më të rashë, po shumë. Po shumë që të është. Shumë që beken. Okej, 523 bydje. Më lapë për shtypje, veç pakës, sepse ma dërgoj një mesajë. Që tjetë në telefon më të lirë pas. Përsen, përsen. Kjo është personale, ajo një kafe me Lobi. Okej. Fërim bytyqin nga Shtutgardi. Përshëndetje për vëllëzërit i mëzev që i pasin. Falemdejt, na përshëndesëm shumë. Falemdejt. Falemderit, por mësë më arru. Okej. A i preni një stajt për një herë. E kemi bleni një maqinë qëtë mave që ishtim dorë të këtë. Komplet! Po e... Gjumë shëndrej. Me mos, mos a njetës. Shumë të qartë jeni, përshëndetje. Sa vjeq është maj madhi? A kishit bot duet me motrat Mustafa? Po? Po, më nërmë. Po, edhe i përshëndisëm dhe dohet me konë ko dëshirë, kush ko dëshirë bojnë, asë është problem. Edhe me vlazit më zi ju bojmë dohet. Përshëndetje, rapë dhe vlazit më zi ju ko kanë shumë mirë për humarë. Cili e dëni nanën ma shumë? Të gjithë. Qështë e daloj njerëzit bre juve, krejt njësej? Qështë kanë mi dalu, daloj njësit? Këtë vrapojna, se Adilin nuk mon me vrapu sa nana, do në vrapu ato Adilin, që është i funi. Adili me 39 vjenë. Me 39 vjenë. Ta, jo, sështë ashtë. Rrugës ka përshkujnë, aty du mënë kokina venin në Blinoj, këta përdolin përshkujnë rrët-rrët për magurë njëse. Mije po në din shkort një rrugë, edhe apet përdojnë për aty. Po, vishë ti marrë kafet, se jo nërët kafet. Alim dhe, alim dhe. Jo nërët kafet, dhe i caj pas kanë prut, do ko kanë... Ato e në zakonisht këtë edhe të kafe a gëzojnë, kuna kërë ka mu gëzojnë? Gëzojnë. Kështu që përshu... Që përdejmojnë? Qa, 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 qa. Pandiri. Që shëmurë në kafe në derë që në hamë në zonë? Në derë në mura. Ja, mirë shumë, falemderi shumë. Qa, qa. Falemderi shumë. Mëse mërë dy kafe të bëjkë. Shëqerin a e mërët? Ja. Falem dhe e të nësë të përdojë. Asë një nësë përdojë më shëqerin e që. Ajde, asë nësë përdojë, ajde. Nësë përdojë. Masë e këta të rajtë se përdojë. Asë nësë, vishë për përzi, kështë. Okej. Falem dhe e. Se bep që umështë. Falem dhe e të dhe për kafe. Falem dhe e të dhe në bife.
që u kujtun. Tash faleminderit, ne faleminderit shumë. Besamni se jon 644, 646, do më thonë gjitha minut përshëndetje për vëllezërit të mëzeu. Unë e di që edhe përshëndetje pat prej se cili vend, do më thonë, jo Zvicra, jo Gjermania, jo Brukseli, se cili vend edhe qoftë edhe i Kosovës, ju përshëndetjem shumë. Faleminderit shumë. Edhe na shumë i përshëndetjem. Ai keni një gjell për flok krejt komplet. Ta. E vërtet. Ta. Edhe kështu. E shtypu. A ju vishën edhe gratë njëjtë? A ju në të martu ma? Sa të martu unje? Kur të vinë, dhe të me këshyrë? A të martu unje na? Kur të vinë, këshyrë? Këshyrë. Bani ju të hëllu sa të gotja tjetë. A kënes, a kesh një gjithmonë qështë? A jeni edhe në shpe qështë gjithmonë? Po, po bo shumë e vërtit është. Dhe më thonë nuk jem një shka të... Të dhonë këtu është ka nuk jem njetën e përdeqme. Kështu jem dhe njetën e përdeqme. Spillon mos kojshirë me flajtë të kesh. Po, a, që, po të hepi Instagramin, këqërë nëse mundesh me lezu naj pytje. Qërë që shkanë, veç këqërë, veç këqërë. Jo, s'ki nevoj me prek eshte që, a mundesh me lezu, apo mundesh me lezu në një pytje. S'ka pa huz që e problemi maj madhe, jo që nuk ka pa huz. Kështu që shumë shpejt dhe me tonë, janë shumë dhe me tonë cilë vazhdimisht po shkrujnë. Përshëndesëm gjithë ata cilë shkrujnë, gjithë falem të gjithë i përshëndesëm. Jena të interesëm që ke që ka në klip, ata dhatë një klarinetin ajo. Po besesh? Po po e ka këtë. Klarinetin aty është ta mura në të korshiqin aty. Ata ka këtë ajo. Dhe që ka fri pak, se s'mujti bekimin i mëj pak, mi fri dhe ja këthej prapë. A shtyvë një kërë hini mullo? Të një i bari. Që të me të vërtet për një me. Për një me. E që më lakë se sot më njës. Unë kam qef gjithi porin. Krejt porin. A i tjeti të roket në dirë dhe mëse argja ujtë krejtë. Kusht le ati fundit për juve? A? A, gjyqe se gjithë mund më i të përë për me ka. Ja, vëllë, sot, këta të portë jë ndollim. Ma i fundit ju më konë une. Okej, une i ti që biseta së qërë. Shkoj shumë shpejtë me të pjesa e pare emisionit. Une i ti që në kanë betë edhe edhe një 3-4 kongë tjera cilat kanë mu këndu live edhe unë zakonisht kom thonë që pjesa emisionit është pjesa ma te për e këndimit se sa e bisedet po kur kem njerëz musaferë që të bëjnë mundimire dhe të reaksume dhe shkon një intervista veç të qesh, kjo është e bukur. Unë para se me arë... Shumë mina, bëna bisedet vijem një ditë kur kem kohë kënujna. Për këtë atash... Kur kem vakti të dhimë kjo përta. Ani, apo e lëmë, prapë, vishë po polje, me najde tjetër, vishë kënojme. Unë e di, dhe me tonë që këtë nalën tjetër, dhe me tonë bashkëpuntorët, ju i keni ata cilët pa tjetër që duhet mi falenderu, dhe mësë mi umet bërë që kanë qenë gjithmonë ofrë jush. Kush janë? Bashkëpuntorët e tuën janë nëna mon dhe mas pari, nëna jun, televizionin instenit cili gjithë mund në ka dhonë hapsiren, edhe më të mundur që kemi mujt të gjitha kongët apo punët të una dhe më thonën në televizionin instenit që shpëthojnë të gjithë për të gjëjnë shpia jun. Dhe me thonën, është me të vërtet shpi e parë edhe e dytë televizionin njështë e ne. Juve shumë falemderit, një kafe me lapin e ka mundësin, i falenderojnë atë gjithë bashkëpunëtorët në Shqipni, në Kosovë, këtu si do mos në televizionin njështë e ne kemi bo kongë, shumë kongë dë bukra, me Naim Krasniqin, e falenderojnë atë shumë. Naimi, ju vetëm kam, po ka bodhë videoklipe për juve. Videoklipe, falenderojna, o pasha zotin e ka kodhë.
e falenderojna shumë Naim, ne falenderojna shumë Agron Vulin, e kena bo videoklipin me Agron Vulin, e falenderojna Gjerin për tekstet që ne ka shkruen, për kabarejen dhe për tekstet tuna. Duma kemi bashkunu me gjithë Floren Bushnjakun, Arsimin, në Shqipni, Gjuvalin Dushen, Ramazan Qeken, të gjithë ata edhe që tash më kujtuar mi përmend, i falenderojnë shumë edhe i përshëndesim shumë nga zemra. Okej, darsma e bjen darsmen. Po. Sa darsma kine si vjetë? Si vjetë drejten me thonën, drejten me thonë dykun, i kena një 180 darsma. A unë qështu mirë me thonë? Merë me men 30 dit 30 dit Merë me men 30 dit eshin të i ke i kam 80 dorshma. Po ku mërë mërë për 30 dit mi kry 80 dorshma vlovja. Më gjithë drejk dark. Rezervime kemi. Kem shumë e miro, po numër, numër të tham drejten si kemi në gjithë vetë. Po. Pak e në pak, së për pa me shumë, sa me do më bojdare. Sa më bojdare. Më bojdare. Sa më bojdare. Unë e di që nanën tjetër ju punoni, nuk ndaljeni, edhe me videoklipe, po edhe punoni edhe për albumin. Edhe albumi live, i që di shkon zakonisht i paraprin verës, që duhet një album, ata që s'kan mundësimi u pos live më orkesër, e kanë të dhenë dhe lëshojnë dhe... Shtë vërtet. A jeni të punu që tash, qka e keni planin, që shë planin që tash? Tash me ndojna një album të ri, dhe të qesëm, shpethojnë, live. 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 Dhe të qesëm drejt për drejt e një album për të gjithë fonza tënë, shikust, avërust. Dhe të bojna për dorsma. Edhe, ndërkohë, do të punojna kong. Edhe pa për këna gjegje. Do të punojna... Për gjitha, për gjitha. Për kong, sigurisht, një videoklip do të bojna për verur tash. Edhe për vitin e ri, për sëri për ga ditje. Veshjena në bashkë punim. Pandoll. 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 Bukur, kur nuk dalet njeri atëre, është gjaj e bukur. Unë e dojtë me ju vëqë edhe njere, edhe veç po e sho ku jemi, ku kemi mbri, po janë 914 veta cilë kanë shkru, kanë komentu, falimderit shumë, shumë, shumë së cilët prej juve që keni shkru, keni komentu, po na vjen shumë keq se nuk jemi pasë ndështë a mundësi së cilët prej juve për mi u kësy. E di që mesajët shumë ta, në anën tjetër edhe njën edhe tjetëri pëjtë preferencat jonë për futbolin, për muziken, për këta me cilin këngëtar kështë pas që jemi bashkëpunu, kush i pëlqen për këngëtarve, kush i pëlqen për futbolistave, kush i pëlqen për sportistave, qëfar sporti për cilëni, dhe më thonë, shumë shumë pytje janë ndërshëta që e pa mund shme mjë përgjithë së cilit, së cilit. Po dhe kush ko dëshirë, të gjithëve me jina mjë mjëllon përgjigje të gjithë dhe në Facebook, Vlëzëve Mëziu. Vlëzëve Mëziu, do me të vërështë fan page-i Vlëzëve Mëziu. Vlëzëve.mëziu, etatmal.com. Okej, kështu që mundet mjë gjithë aty edhe mundet me vërë se cili pytje janë të gacem për se cilim përgjigje të ju apëm. Për se cilim. Unë e di që keni marrë rrugën special për një kafe më labin, prej ati e tjeni ardhë. Unë për flendere për zemërsisht, sëtë bashkë me shikujet si të emisioni, një kafe me labit, e besoj dhuroj që e mas këtuhit një ditë pushimi, relaxuës, e pas taj shkonit këtheheni prap atje të vendi, ku e keni edhe punën, edhe jetën, edhe gjitha. Falimderit shumë, edhe ne i përshëndesim të gjitha ta që shkrujten, u murën me neve, falimderit shumë, i dujna shumë, zdo t'i shgënina e kur, do t'ju bujna kong dë bukrat, mirë, kong humër, paradike, të gjitha, ata shka jina në përmbromi, në përdorsma, musë të tëtën se kina me ordë, kina me shku pa problem eqë, dhe më që shë kemi dhonë fjolin që ashtu. I dojmë shumë, përshëndesëm të gjithë. A keni ndo njëri me shtu diqka për fond? Falim dhejët, leo prejtë. Sa, kime shku në ikona? Jo, jo, me që. Më në me shku kërkoj, jo, me që.
Kështë pa thamë, një. E di dhe sotu, na e tjena. Jo, po, vëllatë, na e tjena. Kofët në kanonë. Kjo ma e mira. Unë edhe njerë për ju falenderoj, për zemërsisht, për përshëndes nanën e juj, por gjithashtu, a janë të martu, mas janë të martu, fëmit, bashortët, dikush po, po shjo, ata që janë të dajtë. Shpërblimi vazhdojnë. Shpërblimi vazhdojnë. Kush do, që e qëllën, të lobi, mune drejtë për zdrejti, mune në kuadru, kush e qëllën albumin e kini këtu një kafe me lobin? Kush e qëllën? Sot, kini ku dejnë vitri. Kështë problemi. Përse zdi shka po bëhë ki martuemi në vitrija, dhe tani. E shtijet. E shtijet se vera zbini më martu. Falem tiri. Urla? Po? Po, aja po, ato djetë. Për vitin e ri, të nahimi gjithmonë e geni kajnuse. Si vjetë nuk e kemi posë. Jo, si vjetë. Kemi ndosë. Edhe një unë nëpi juve me katra. Me pesër. Okej. Po kalem në anën tjetër prapë, në muzika janë edhe pjesa e fundit, co kong janë, qëtash? Së dush. Së të të pjohë. Ma, ju e kini, ju për e bëni si putpuri, kështu, 4. Ma se jeni 4, 4. Si putpuri, 5. Po 5, i 5 i mungën sëtë. Falem diri, falem. Okej, unë edhe njerë për i falendroj, falem diri të shumë që ishit pjesë e misionin një kafe me labin. Okej, shikujës të radio televizionit 21. Vëzit mëzeu janë në anën tjetër, ku edhe është pjesa e fundit e pjesës e parë, ku të këndohet edhe me njerë pas këngve, është bloku i pari marketingut, me njerë pas marketingut, këtë e më në anën tjetër, ku do t'jenë Visari, Leonora edhe Meritoni, do t'jetë edhe kondi i Instagramit, edhe pasaj historive tjera cilat vinë. Koha për juve. Shuri, hajde.
jem të buhe. Ani veç për juve, sonte jem të iknuve. Ani veç për juve, sonte jem të iknuve. Hajde të pim sonte, ka një gotrakim. Ju kno të zit mzio, o dhe të shuri. Hajde të pim sonte, ka një gotrakim. Juk në në vëzit mëzio, o dhe të shuri. Bravo! Ti no,
dhe ka pushku Po që njëm të fshatin po, po që edhe mu Prindhe bashkë shtatin o, prindhe pa pushku Po që njëm të fshatin po, po që edhe mu Ti hej, hej, oh, hoppa, hoppa Taksirat e ty e mu, ty jam dashuru Ma kësiri si filxan, taksirat i tonë me zan Taksirat e ty e mu, ty jam dashuru